Sot u hap konkursi për përfitimin e banesave sociale në lagjen Hajvalia të komunës e Prishtinës, i cili do të zgjas deri më 12 vjetor 2016 e që do të shrytëzohen fillimisht në afat 3 vjeqar. Si pas drejtorit për shëndetësi dhe mirëqenje sociale Arben Vitia, të drejt konkurimi kanë të gjitha ato familje të cilat mendojnë se i plotësojnë kushtet e parapara me leq dhe të parapara nga komisioni i cili do të punoj në këtë drejtim. Atëherë, sot me 9 nëntor 2016 është hap konkursi për banesat sociale në Hajvali, ku drejt aplikimit do të kenë të gjithë personat që mendojnë që do t'i plotësojnë kriteret të cilat janë parashtruar në këtë konkurs. Si pas ti, Drejtoria për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale është dakorduar me kryetarin Ahmeti dhe drejtor të tjerë lidhur me dokumentacionin relevant që këtë çështje ta kenë prioritet në mënyrë që asnjë qytetar të mos mbetet jashtë për shkak të vonesave të ndryshme. Përveç kësaj, në fund do të analizohet secili aplikacion dhe do të vizitohet secila familje për të parë gjendjen reale të tyre. Në anën tjetër, për t'u lehtësuar punën aty, ne jemi marrur vesh me kryetarin Ahmeti po edhe me drejtorët e tjerë të gjithë dokumentacionin relevant i cili i duhet për me aplikue në këtë konkurs e i cili merret në komunën e Prishtinës, të gjitha drejtorit do të kenë prioritare të gjithë qytetarët të cilit do të aplikojnë për këto dokumentacione. Kështu që ne besojmë që në asnjë qytetar të mos mbetet jashtë për shkak të vonesave të arsyeshme apo parësyeshme të qofshin ato, për të aplikuar për shkak mungesës së dokumentacioneve. Janë gjithsej 100 banesa, ndërmjet të cilave 50 do të ndahen për kategoritë dalë nga lufta dhe 50 të tjera për rastet sociale.